Ministria për Administratë Publike momentalisht nuk po përgatit ligji i cili do të zëvendësonte balancuesin. Ministri Goran Minçev informoi se eventualisht në të ardhmen do të përgatitet ligji i tillë, por para së gjithash varet nga vendimi i gjykatës kushtetuese. Nga koalicioni vlen paraprakisht kumtuan se ata po përgatisin ligj për përfaqësim të drejtë, por sipas ministrit Goran Minçev, në opinion po jepen deklarata të ndryshme. Në deklaratat e kryetarëve të partive politike që janë pjesë e koalicionit Vlen, ekzistojnë qëndrime të ndryshme. Disa thonë se Vlen po përgatit ligj të ri për përfaqësim të drejtë të bashkësive etnike, por të tjerët thonë se duhet të fillohet dialog në suadat të koalicionit qeveritar për zgjidhje të re eventuale ligjore. Ministri Minçev thotë se respektohet masa e përkohshme e gjykatës kushtetuese, me të cilën ngrihet përdorimi balancuesit deri te sjellja e vendimit final. Megjithatë, siç shtoi ai, është mirë që Vlen po mendon për zëvendësimin e tij. Në thelb, më gëzon fakti që edhe në koalicionin Vlen u pranua mendimi, të cilin e kam thënë shumë herë deri më tani, se balancuesi si mjet digital i paraparë për përfaqësim të drejtë të bashkive etnike në të kaluarën ka qenë lëndë manipulimit dhe kishtëpërdorimit. Para një kohe, zëvendës kryeministri i parë Izet Mexhiti tha se ekziston marrëveshje në nivel të qeverisë. Imame politiçki dogovor to da se sredis në qiso zakon za pravicna zastapenos. Përfaqësues të Vlenit kanë theksuar se kanë përgatitur propozim tekst dhe për të do të fillojnë diskutimet e gjëra javën e ardhshme.